Maestro, jemi rikthyer edhe pas në blokun marketingu, e falenderojmë Prenën sepse e kemi pas prezent dhe për herë na ka sjell zërin e bukur, këngën e bukur, ashtu si edhe Gjela Duka, edhe shumë artistë të tjerë, edhe atë kolorit të jashtëzakonshëm tek veshja që e keni, që besoj që ka zgjuar emocionin tuaj në përplot kompozime mozaiku, ta quajmë kështu, regjisorial. Ju keni realizuar mbi 130 festivale folklorike në Shqipëri, Kosovë dhe troje tjera shqiptare. Çfarë kuptimi ka pas kjo për ju, kjo lidhje artistike në barë shqiptare? Fillimisht ka lidh regjia, regjia, dëgjoj, në këtë podium, i ke kaluar gjitha ngjyrat e të gjithë zonave shqiptare kanë ardhur të këty. Syri jot, ta ka parë, ta është nga smuar syri jot në gjithë të kolorit që ka kaluar, në gjithë të talente që ka kaluar, është një pasuri që ti jeton me te, jeton. Për herë ka mësu diçka. Edhe kjo ishte. Pas e dhun të ja probleme që duen pa tjetër. Por, kur thua 130, kem kalu gjithë kostumet shqiptare, me të gjithë veçanësit e tyre, gjithë pasurin, duke filluar, unë nuk jam folklorist, po të shikosh pologun, Macedonisë, atë është një pasuri folklorike e rrallë, kur kam parë rritet e dasmës ose rritet tjera, ata janë pjesë monumentale. Ne kujtojmë se e dim rritin e dasmës. E gjithme e dasma. Jo, ata janë komplet të veçantë, është një pasuri që ka dalë vonë. Edhe kam bërë sharri këndon 9 vjetë. Sharri këndon? Po. 9 vjetë, 9 regjizor, po. Edhe si prezentues, shpesh kam qenë dhe moderator. Përvoj shumë e veçantë, e bukur edhe emocionet veçantë. Strugën që janë 15 vjetë që kam bo. Strugën 15 vjetë. Struga këndon. Kam bo dhe në diaspor shumë, diaspor në këto ansambli që ka diaspora, edhe diçka është kur shikon fëmijët të veshur me kostume popullore, ndihesh edhe nëse ti je dru fare, ose nuk ta ndihen as si je shqiptar apo je, kur shikon ato fëmijë të veshur, që buzëqeshin, që i ndrisin syt, se si po duken me atë kostum popullor, mrekulli. Aq mos kanë si konkurimi. Folkus du të ketë konkurim. Po kur i shikon, janë në 10 shoqata me qindra në diaspor. Që bëjnë shumë punë. Që ngërthejnë e vete shumë artë. Tradit interesante. Na im bëjnë artë. Po kur shikon, unë kam vajtur të një grup vallë që bëjnë një dokumentar, kupton për se kam bërë disa dokumentarë në diasporën. Ju me Sadi keni bani edhe dokumentarë edhe për Agron Bajramin. Edhe për këtë maestro të duar të rëkas, sepse e filluan bashkë në Bajram Surin e Prishtinës. A ishte vallëtare, unë e këngëtar, edhe përgëzoj shumë për atë dokumentar. Kudo që ka shqiptar, sikur ke bërë festivale, sikur ke qeni kosisht edhe për krahas i madh. Goxha shumë edhe mund, edhe djerës, goxha shumë edhe madhështi, e humanitet. Të thash, vajta në të një grup vallësh, 75% ishin të lindur në Zvicër. Edhe ata bënin prova për vallët, me kostumet, edhe ndjeshin krenar. Gjatë punës suaj në festivale folklorike, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në gjithë botën shqiptare, që ju ka bërë më shumë përshtypje nga artistët edhe nga publiku?
Janë të ngjashëm, dallojnë, mund të veçosh diçka? Ka zona, ka... Shiko, shqiptarët e duan traditën. Lere, ka grupe, por shqiptarët në përgjithësi e duan traditën. Nëse ti e shpalos artin tënd bukur, mirë, ata të ndjekin. Kështu që nuk jam atë parimi që si ajo, shqiptarët e duan traditën. Dhe pasuria që kemi ne, qoftë në kostume, në muzikë, në element, është i pasuri, vërtet i pasuri e rrallë. Vërtet i pasuri e rrallë dhe në mënyra ndryshme. Ju sot keni me 10 ansamble që unë gjithmonë në Shqipëri i evidencoj. Ju keni me 10 ansamble shumë të mira. Shumë të mira. Me një disiplinë artistike për t'i patur zili. Për edhe kjo është pasuri. Në krejt këtë, e ke pas emocionin, e brenda këtij emocioni, misionin e asaj që arti i bashkon shpirtërisht shqiptarët, pavarësisht kufive, në mënyrë që një ditë kjo të realizohet tamam? Vetëm që i bashkon, por edhe si kur thuash që ti ndash, nuk i ndan dot. Nuk i ndan dot. Kostumi, po nisim nga kostumi, është pjesë e identitetit. Nga dallon një komb? Nga gjuha, nga kultura. Çka dëshmitari më besnik i historisë së çdo kombi është kultura, është valli dhe kënga. Pas shumë ti ke Grykën e Kaçaniku që e interpretuat. Pas shumë ajo të pjesë historisë ti ke një të vërtet aty. Je ngasmuar, apo jo? Ka një ngjarje, ka një histori. Kush i ka shkruar historitë e kombave? Kënga. Vallja. Nuk i ndan dot. Nëse thua kombi shqiptar, si mund ta ndash pa gjuhën shqipe? Ti edhe sikur ti je anti-shqiptar, i deklaruar, përsëri ti nuk largohesh dot. Sepse ti ke gjuhën, ti thuaj. Maestro, me që qenë kanë kaq të fuqishme, kultura, arti, kënga kjo, që bëhen në një gjuhë, që ndërtojnë krejt traditën edhe lëvizjes. Njeriu filloi me vallëzu, kur nuk arriti ta thot mjaftueshëm atë çfarë kishte për të thënë. Po ati bëjnë këta politikajt artist, valltar, këngëtar, ndoshta na bashkohen kështu? Ne do bashkojmë vetveten, nuk na bashkojmë do politikanë. Ndoshta arti do ta marrë iniciativë. Po kthejmë përsëri, çfarë do të thotë për ju personalisht Kosova sot si simbol i lirisë dhe identitetit shqiptar? Se ju kemi pa që keni realizuar projekte artistike që janë lidhur drejt për drejt me sensibilizimin e asaj që quhej thjesht përpjekje, rezistencë për lirinë Kosovë, para luftës flas. Në koncerte si recitator dhe si artist dhe si regjisor. Në Shqipëri, jo vetëm unë, nuk imagjinohesh dot në një spektakël, po dhe në teatr, pa një tematik të ardhur nga Kosova, në të gjitha gjinitë e artit, e përfshirë. Jo për hipokrizi, ta imponon vetë qenja jote shqiptar dhe ka qenë prezent. A ka qenë më shumë tek unë, aq mundësi sa kam patur, ka patur, normal. Dhe janë shumë aktivitete që janë të lidhura derisa arritëm sot. Emocionet veçanta absolutisht keni sjell me recitimet tuaja, me paraqitjet tuaja artistike anë kënd Evropës, atëherë kur ato koncerte u shndruan edhe në ndihmë për drejt për UÇK. Më pas edhe në gjithë botën shqiptare, edhe në Kosovë, edhe në ditët e festave të mëdha të pavarësisë, sepse ne në Kosovë i festojmë të dy pavarësitë. Edhe i festoni edhe me 28 nëntor, edhe me 17 shkurt. A do të kishim kënaqësinë që në vazhdim unë dhe spektatorët, telespektatorët, të gjithë, ti duhet të trokasim një
recitimit tuaj artistik që na sillni për çdo vjet dhe sigur na jepni shumë emocione dhe shumë kurajo që të jemi edhe më shumë të vëdishëm se kush jemi, sa jemi, çka jemi. Me kënaqësi patjetër, por para se sa të shkojmë te kërkesa juaj. Kur kam konkuruar për dramaturgji, se kishte tregim, poezi, fabull, që du të paraqisje në 7 materiale. Nga këto 4 kanë qenë të autorëve kosovar. 4 të autorëve kosovar. Që atëherë? Në vitin 1980-81? Jo, në 1981. 81. Kështu që, sepse, është Ali Podrimi, është Agim Gjakova, e tjerë, që edhe Ali Podrimi është edhe në poezinë për cilën... Po ta lëm skenën me shumë duar trokitje dhe do të rikthejmë prapë në bisedë me shumë duar trokitje. Mundet, maestro? Lesh Nikola, skena për ty.